mëngjesin e kësaj të marte, procesi i numërimit të votave të diasporës në të gjitha qarqet, si për partitë ashtu edhe për votën preferenciale 9 ditë pasi u zhvilluan zgjedhjet parlamentare. Kutit e fundit për votën preferenciale sollën ndryshimin në Lezhë, aty ku në listën e kandidatëve fitues së Partisë Socialiste Admir Kadeli i mori mandatin Marieta Nelit. Në Parkun Olimpik 37 grupe numërimi me rreth 250 persona u angazhuan për të përmbyllur numërimin e votave nga jashtë vendit. Votat e diasporës ishin përcaktuese për fitoren e një mandati të 9 në Vlorë të PS-s, si dhe një mandati të dytë në Tiranë për partinë Mundësia. Në total, 61% e votave të diasporës shkuan për Partinë Socialiste, rreth 23% për koalicionin Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, ndërsa nga partitë e vogla përqindjen më të lartë të votave e mori koalicioni Nisma Shqipëria BE me 7%. Nga këto zgjedhje, Partia Socialiste rezultoi fituese me 83 mandate, Partia Demokratike mori 50 mandate, PSD-ja 3 mandate, Partia Mundësia 2 mandate, ndërsa koalicioni Nisma Shqipëria BE si dhe Lëvizja Bashk nga 1 mandat. Pjesëmarrja në këto zgjedhje e votuesve nga jashtë rezultoi 79.64%, ndërsa brenda vendit në nivelin 42.21%. Disa kandidat nga listat e hapura të dy forcave kryesore ju drejtuan një ditë më parë KQZ-s me kërkesën për të marrë pamjet filmike të numërimit. Një ditë më pas mësohet se kandidatët socialistë janë tërhequr nga kjo kërkesë.